Because the Valley because it's only Japan and America, Michigan, the teacher came in a message tone. So the president impression to me, or I'm going to give me a shot of that. Sigismond, por Victor, razão da minha jurida respeito e natureza. Që kanë pashtë të darë tamë, për cilin do që vinë nga Shqipërinë. Që ju në të shiroj të ndajë me ta të gjithë ndjesin e momentit, emocionën e veçantë, respektin për ta, dhe duke bashkë biseduar me bashkë të darët, pa tjetër që fjalla kryesore sentenca kryesore shkon tek mirënjohja për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ti vendi të madh mik, partner strategjik, i cili i ka dhënë mundësi shqiptarëve në shekuj, qoftë në kohët e vjetra, por sidomos dekadat e fundit, për të nxjerrë Shqipërinë nga izolimi i thellë, për ta bërë Shqipërinë një vend demokratik, një vend që sot është antar i NATO-s, një vënd i cili po ecën me hapa cibur drejt integrimit bashkimit Europian. Jemi shumë i njohës të i vëndit malë, për gjithë shka ka bërë për Kosovën, sot është një vëndi lirë, është një shtetë i pavarë, dhe pa dyshim, kjo i shkonë si një kontribut i jashtëzakonshëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët i vetëm kanë strehuar shqiptarët, por i kanë edukuar të gjithë si qytetarë të lirë amerikanë, por pa dyshim janë bërë si një urë komunikimi midis Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Shqipërisë, Kosovës, dhe sot ne pa dyshim kemi një emër tjetër në botë. Për këtë jemi krenar edhe për komunitetin që në përfaqëson Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Unë dëshiroj që nëpërmjet jush, nëpërmjet valve të televizionit tuaj, t'i dërgoj të gjithë shqiptarët, kudo ku jetojnë, përshëndetje më të mira, nga prindërit, tek fëmijët, duke trashëguar e ambindur, atë dashurinë, por edhe elementët më modern të këtij bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Shtetit të Bashkuar të Amerikës.